zona e plazhit nga viti i kaluar, edhe këtë vit, nuk ka probleme me furnizim të ujit, sepse ke marrë një vendburim të ri për furnizim me ujit, dhe mund të themi që plazhi ka afro 6 orë në ditë uj. Përsa i përket qytetit Durrësit, kemi problematik, shpresojmë që edhe këtë vit me vështirësi ta kalojmë dhe duke përdorur atë në mënyrë efikase, sepse atë sasi uj që ne furnizonim plazhin tashmë nuk do ta përdorim, sepse kemi gjetë një vendburim tjetër për plazhin, si që tash, dhe kjo do të ndihmojë qytetin e Durrësit për të përmirësuar disi furnizimin me uj. Vitin e ardhshëm ju siguroj me bindje të plot që do të kemi 3 herë më shumë ujë në qytetin e Durrësit, pasi ka filluar investimi i madh projekti Bankës Botërore për të furnizuar depot e Durrësit me një burim të ri nga Fushmiloti drejt Durrësit, ku do të rrisi kapacitetin 3 herë më shumë në depot tona, që do të thotë ne do të furnizojmë qytetarët me 3 herë më shumë ujë se sa kemi furnizuar deri sot. Është një projekt që ka nisur, ka pothuajse ka përfunduar mbi gjysma e këtij projekti. Në muajin fillim të vitit të ardhshëm do të bëhet kualidimi dhe sezoni i ri turistik i vitit 2019 unë siguroj që do të na gjej me 3 herë më shumë ujë se sa këtë vit.